Takimet që do të mbahen në këtë objekt nga 18 deri më 20 maj janë të jetë të rëndësishme. Raportues nga Komisioni Venedikut qëndroi në Prishtinë për të diskutuar detaje mbi procesin e vettingut në drejtësi, para se më 17 qershor të japi një mendim përfundimtar. Andaj Ministrisë së Drejtësisë po i kërkohet ta bindë me çdo kusht Venecian për domosdoshmërinë e procesit. Është i vetmi proces i cili mund ta këndellë sistemin e drejtësisë në Kosovë, sistemin gjyqësor dhe atë prokurial, dhe mund ta ngrit integritetin e këtij sistemi dhe besueshmërinë e qytetarëve pranë këtij sistemi. Shoqëria civile kërkon në fakt qartësi edhe nga institucionet e BE-s. Meqenëse se thuhet që nuk po arrin të luftojë krimin dhe korrupsionin, e nëse janë shtetet e Bashkimit Evropian që po i kanë këto deklarata, atëherë si mund të thuhet që nuk jemi ende në kohën kur kemi nevojë për një vetting të tillë rrënjësor. Në Ministrinë e Drejtësisë që me raportuesit e Venecias patën kontakt edhe më herët thonë se ky komision nuk është kundër vettingut, por më dyshjet janë tek forma e tij. Konstatojnë që ka defekte të tjera, ka mungesë efikasitetit të mekanizmave brenda Këshillit Gjyqësor, Këshillit Prokurial dhe janë pro reformës, mirë po janë të rezervuar sa i përket pjesës se a duhet një vetting të gjerë apo duhet çfarë lloj vettingu. Sa i përket formës, qeveria e Kosovës ka zgjedhur vetting përmes ndryshimeve kushtetuese.